Gjatë orës së dytë për sot do të shohim kundrinarin e shtrejtë. Rezultatet të nxënësit janë: nxënësi dallon kundrinarët e shtrejtë me anë të pyetjeve kujt, cilit, me kë, nga kush, prej kujt e të tjerë. Tregon nëse shprehen dhe vendin e tyre në fjali, përdor sakt kundrinarët e shtrejtë në fjali. Fjalët kyçe janë kundrinor i shtrejt, pa parafjal, kundrinor i shtrejt, me parafjal, pas foljes, zhvendoset në fjali e të tjerë. Kundrinor i shtrejt mund të jetë pa parafjal dhe me parafjal. Kundrinorin i shtrejt pa parafjal e gjejmë duke drejtuar kallëzuesit pyetjet kujt, cilit, cilës, cilave, cilëve. Vajza i jep të zemër nënës. Kujt i jep të zemër? Fjala që i përgjigjet në fjali pyetjes kujt është kundrinor i shtrejt pa parafjal dhe në këtë rast na përgjigjet kundrinor i shtrejt nënës. Kundrinor i shtrejt pa parafjal vendoset në rastën dalore. Qëndron zakonisht pas foljes përveç trajtës së shkurtër që qëndron gjithnjë para foljes. Përdoret gjithnjë i shoqëruar me trajtë të shkurtër. Shprehet me emër në rastën dhanore plus trajtë të shkurtër. Anës i shkriu akulloria në dorë. Me grup emror plus trajtë të shkurtër. Shoqës së ngushtë i dhuruan një libër. Me numëror të emërzuar plus trajtë të shkurtër. Lajmi u erdhi të dyjave. Për emër dëftor plus trajtë të shkurtër. Këti i thon lajm. Trajtë të shkurtër të përemrit vetor. Sytë i shkëlqeni nga gëzimi. Trajtat e shkurtra si kundrinor të shtrejt. Ashtu si trajtat e shkurtra të kundrinorit të drejt, edhe për kundrinorin e shtrejt mund të luaj rolin e një kundrinori vetëm trajta e shkurtër. Në tabelë ju kam vendosur përsëri për çdo vet dhe për të dy numrat trajtat e shkurtra përkatëse që përdoren si kundrinor të shtrejt. Janë të dallueshme me ngjyrë të kuqe. Kundrinori i shtrejt me parafjal. Kundrinori i dytë që do të shohim sot është kundrinori i shtrejt me parafjal. Ai gjendet në rasat që marrin parafjal, në rasën emrore, kallëzore dhe rrjedhore. Është një emër, një përemër ose një grup emëror me parafjal. Vajza e vogël u shoqërua nga motra dhe vëllai. Ktu është në rasën emrore. Vajza u takua me djalin pas disa ditësh. Është kundrinori i shtrejt në rasën kallëzore. Por ulemi me respekt para kujtimit të të rënëve në rasën rrjedhore. Kundrinori i shtrejt me parafjal gjendet duke bërë pyetjet nga kush, nga se, prej kujt, me se, me kë, me çfarë, për kë. Kundrinori i shtrejt ndryshe nga kundrinori i drejt mund të lëviz lirshëm në fjali, por raportonte para shokëve për punën e bërë. Për punën e bërë, por raportonte para shokove. Ushtrimi 1. Plotësoni tabelët me shenjën plus për secilën nga kundrinorët. Fjalia e parë është: çfarë ndjen nëna? Kundrinori: një dhimbje. E kemi shënuar që është një kundrinor i drejtë. Pra, do të vazhdoni me fjalitë e tjera duke drejtuar pyetjen dhe duke gjetur llojin e kundrinorit. Ushtrimi 2. Dalloni kundrinorët e shprehur me trajtë shkurtër të përemrit vetor. Le të lexojmë fjalinë. Një ditë, burri ul në një shkëmb për balldetit dhe nisi të bjerë lahutës me përmallim, duke kujtuar gruan dhe shtëpinë. Këtu trajta e shkurtër në funksionin e një kundrinori është i. Kujt nisi të bjerë lahutës? Asaj i. Trajta e shkurtër i pra është në funksionin e kundrinorit të shtrejt pa parafjalë. Plotësoni edhe fjalitë e tjera në librin tuaj. Ushtrimi 3. Plotësoni fjalitë e mposhtme me kundrinor të shtrejt duke u ndihmuar nga pyetjet. Babai i kujtoi, kujt i kujtoi? Djalit takimin me dentistin. Ajo po i kërkonte kujt? Pra, unë ju kam vendosur pyetjet ndihmëse, ju mund të vendosni pyetjet të tjera dhe të plotësoni fjalit me kundrinorët që do të mendonit të arsyeshëm për t'i përdorur.
Ushtrimi 4. Në vendet bosh, shkruani nga një kundrinor. Shënoni llojin. Ushtrimi 5. Përdorni emrin kështjell në fjali si kryefjalë, si kundrinor të drejtë, si kundrinor të shdrejtë pa parafjalë, si kundrinor të shdrejtë me parafjalë. Unë e kam përdorur emrin si kundrinor të drejtë. E pa më kështjellën që larg madhështore dhe të pamatë. Ju do ta përdorni në rastet e tjera duke punuar në fletoren tuaj të klasës. Detyrë shtëpie, ushtrimi 6 në faqen 236.